mbështetës, shumë mbështetës të cilët e kanë publikuar mbështetjen e tyre edhe në rrjetet sociale. Adele Gjoka është aktore. Mirë se erdhe Adele. Mirë se u rikthe. Është një nga ato që do të jetë në Gay Pride apo jo Adele? Edhe e ke treguar në mos gaboj edhe në rrjetet e tua sociale me ato pankarta. Para 10 ditësh, po. Me pankartën ku u bë, thirrja çfarë do bësh ti me 13 maj. Po, sigurisht. Ndërkohë që edhe Mikela Kakeli po ashtu që është punojse në AMSHC. Po kështu do të jetë në Gay Pride në datën 13 maj dhe unë e kam parë një foto të Mikeles, domethënë me një pankartë për të bërë thirrje të tjerëve që të bashkohen apo edhe të mbështesin paradën. Dua të di Adele edhe Mikela, si ka qenë feedbacku që ju keni marrë? Në çfarë feedbacku keni marrë? Në rrjetet sociale apo edhe në grupin ku ju punoni, jetoni rrethin e miqësisë, shoqërisë? Në rastin tim absolutisht shumë pozitiv. Unë prej shumë kohësh mund kur kujtoj që nga mosha adoleshencë është hershme kur fillon këto qëndrimet e para ndaj fenomeneve sociale, kam qenë gjithmonë pro komunitetit LGBT dhe gjithë nismave, sidomos Gay Pride që është një ditë ndërkombëtare kundër homofobisë dhe një aktivitet që bëhet në botë prej disa vitesh tashmë. Kështu që unë, si të thuash, jam kujdesur në një farë mënyre që ta rrethoj veten me njerëz që gjithashtu e mendojnë si unë, që janë tolerantë njësoj si unë dhe patjetër që feedbacku ka qenë pozitiv. Edhe ime më gjithashtu. Sa do shkojmë deri në sa. Tash nga familja nuk diskutohet që po, madje i me motor tha do vi dhumë si vjet. Po un kam qenë që kur jemi njoft me Xhenin edhe më përpara, madje më mendat atë vitin që nuk u bë, pati një lloj agresiviteti. Un kam qenë në Kosovë dhe që kur jam kthyer pastaj më dash çikot përfshihem me ti njoft, ti gjej ku janë njerëzit, shoqërinë civile. Pastaj edhe te Bigu kam bërë pjesën time, megjithse pata një lloj agresiviteti të shprehur thojza, po që... Mirë, gjërat nga i big te ky big, do në duke që kanë ndryshuar, prap, ka agresivitet, për ndaj e bëj, sepse duhet flasim. Duhet flasim edhe t'i shpjegojmë gjërat ashtu si qanë. Njerëzit thonë është jo e natyrshme, në fakt, është jo e natyrshme t'jemi gjithë njësoj, është e natyrshme t'jemi gjithë ndryshe. Edhe ky është thelbi i gjithë qëndrimit. Njerëzit duhet kuptojnë që nëse të mendojmë gjithë njësoj, nëse reagojmë gjithë njësoj, atëherë ç'kuptim ka? Ne, më shumë se kush do tjetër, në rajon, e kemi provuar që në një sistem totalitar, ku vishën gjithë njësoj, ku presin flokët gjithë njësoj, ham gjithë njësoj, kemi bufe gjithë njësoj në shpinë, nuk është mirë. Kemi dalë gjithë të ndrydhur nga jo periudhë, edhe nuk na ka bërë dhe aqë, jo dhe aqë mirë, nuk na ka bërë shumë keqë. Vazhdojnë një akoma, për shumë, kur jeni me miqë, apo kur jeni me njerës, të keni debate dhe të bëni të njëjtin shpjegim, të njëjtin sqarim, të shpjegoni dhe njerë qasjen tuaj ndaj fenomenit apo ndaj komunitetit. Vazhdojnë akoma të kemë diskutime, debate tila? Kjo është pa e vitushme, në fakt. Nësa po thash, jam kujndesur që rreth vetës të kemë miqë, me ndoj njësoj, me gjithë atë. Po nuk ishmang dot, në me thënë këto takimet e reja. Në pas dite, po bishtadoja me disa kolegë të largët dhe njerës të tjerë të rasësishëm dhe po i thua që jam eftuar për Që të thanë, shpun ke ti? Po, si të mendojnë që se fëmija ju të do dilë të ashtu? Edhe, okej, filloj prapë nga e para i gjithë reagimi dhe i gjithë shpjegimi situatës. Sigurisht që ndodhë dhe shumë njerëz ndoshta për shkak të mos përbaljes me ose mos njohjes me personat komunitetit apo se është edhe eksperiencë personale. Unë kam mi shumë gush janë pjesëtarë të komunitetit LGBT, qoftë vajza, qoftë djem, mund të jenë lesbike, gay, edhe biseksual, që është ende një koncept edhe më i panjohur në Shqipëri, sepse nuk kuptohet dhe aq mirë, pra ku do të qëndrosh. Kështu që ndoshta përvoja personale ndikon, qasja dhe përballja personale me pjesëtarë të komunitetit dhe bisedat sigurisht janë të paevitueshme, megjithatë është mirë që bëhet, shtatë dhe Mikela duhet flitet. Me shpresën që do shkojmë drejt tolerancës. Po, po duke folur, domethënë çdo gjë është një lloj terapie kolektive. Po shikoj, te kjo e folura Mikela. A e konsiderohet akoma turp sot ti je homoseksual? A ka akoma njerëz që e kanë shumë vështirë ta thonë edhe vetë që jam homoseksual apo që i përkas një grupimi ku pjesa më e madhe e shoqërisë time janë homoseksual? Absolutisht, ne jetojmë një shoqëri ku martesa vazhdon dhe bëhet në midis burri dhe një gruaje. Për arsye konvencionale. Jo, domethënë dashuria po, por duhet marrësh lejen e prindërve, duhet marrësh lejen e komunitetit. Mos harrojmë që nuk Shqipëria nuk është Tirana. Dhe rrethinat e Tiranës nuk janë qendra e Tiranës. Domethënë kemi shumë përplasje me kulturën, me traditën, edhe për gjitha këto duhet flasim edhe duhet të komunikojmë se kemi një fenomen që është burndeshat. Ndërkohë
po zhduket, por i kap ende femra që këtë institucion e kanë përqafu ose janë përfshi, janë bërë pjesë e këtij institucioni për arsye nga më të ndryshme. Megjithatë, kjo historia e burneshave akoma nuk është e qartë, nëse ato qartë, janë po pra. Nuk kemi fol, sepse nuk kemi studiuar, nuk kemi diskutuar këtë gjë. Ndërkohë, si fenomen është në Angli, në Irlandë, në Skoci në viteve 808. Sepse njihet martesa njihet për arsye krejt të tjera përveç dashurisë. E kanë bërë mbretrit, njerëzit thjesht nuk lejoheshin. Gjithë fillojnë mbas 800-së së këtij. Po nuk po flas, domethënë po flas të 2000 vjetë, se më përpara e ka ndodhur. Po sigurisht. Adele është habitur dikush me përkrajen tënde ndaj komunitetit? Kam thënë Adele edhe ti homoseksuale jet, kanë bërë këtë. Ka vesh funde pse? Po ti se jam thënë me rast. Si jo, patjetër, shumë njerëz më pyesin. Çfarë përgjigje ju jep? Un kam shumë vite që dal pro komunitet LGBT dhe sidomos për 13 maj me këto pankartat ose kam bërë foto të ndryshme, madje kam qenë pjesëtar edhe në një film që është bërë në kuadër të një projekti për LGBT-n, aty në fakt në ndihmoja isha staf jo aktore. Dhe unë ja përgjigjen që unë në momentin që po flasim jam straight, jam heteroseksuale, dhe them momentin që po flasim sepse seksualiteti është një gjë që ndryshon me kalimin e jetës, është fluid. Njeriu e njeh veten ditë pas dite. Gjithmonë ndërgjeshëm për atë që është në momentin që flasim. Megjithatë, unë deri në momentin që po flasim tani jam heteroseksuale, por kjo nuk më pengon të jam okay me veten time dhe okay me seksualitetin e të tjerëve përreth. Ka shumë si Adela? Është ajo çka tha dhe Kay, domethënë në momentin që ti e rahat me seksualitetin tënd, nuk ka pse të bezdis fare orientimin seksual i tjetrit. Dhe këtu te ne ky është problemi më i madh, që njerëzit akoma nuk ndjehen rahat dhe nuk besojnë ai shumë te seksualiteti vet dhe prandaj ngacmohen nga kur bëhen diskutime rreth seksit, sepse ne akoma kemi tabu të diskutosh rreth seksit dhe jo më. Jam shumë dakord, megjithatë edhe nga frika, domethënë jo nga frika quhet homofobi. Jam nga frika, nga konteksti, nga tradita, prandaj po themi gjithmonë e përmend edhe im shoj kësaj që jemi në një shoqëri që nuk të lejon shprehesh. Qoftë edhe për arsye për fusha nga më të ndryshmet. Muzikë, teatr, për shembull, ti me motre, që në fillimet e saj, babi nuk donte që të më thonë bëj aktore, vetëm se do puthej me dikën në skenë. E, ishte të mërshve. Po nuk duhet këtë si themi këto, këto duhen thënë edhe duhen në skenë së fundmi në teatrë komtar, u shfaq një pjesë nga më të bukrat që kam parë ndo njëherë në teatrë komtar, por që përmëndet për lakurisinë. Ndërkohë që lakurësia në teatr nuk duhet përmendet. Po mirë, në më thënë... që ne duhet t'i flasim këtë... Jam shumë dakord, po, si ja kanë bërë prindrit që, okej, Eriona u bë aktore, dhe sigurisht ata e kuptuan që kjo ishte një paragjykim, në më thënë, pa kuptim të mendosh që fëmija jot nuk do bëhet aktor, sepse do putet me dikë në sken, dhe ti sot që mbështet komunitetin, dhe ti sot që del me pankarta, del në parat, e kanë thyer këto lloj paragjykimesh, deri në këtë nivel? Absolutisht, ne jemi, sepse prindrit janë ata që janë domethënë i kanë pranuar gjitha këto dhe janë pjesë e diskutimit. Gjithmonë janë bërë pjesë e diskutimit. Absolutisht. Mjafton që të jeni ju të lumtur, çdo kush që na rrethon të lumtur. Un kam miq, që ne kam shoqe të ngushtë prej disa vitesh tashmë. Kështu që janë gjitha pjesë asaj kemi lexon se shohim filma, informacioni për vetë. Madje në kontekstin e informacionit, un mund të them një që kam lexuar kohë të fundit, nuk e dija. Indigjenët në Amerikë, ajo shoqëri që u gjet nga kolonizatorët dhe u zhduk, pothuajse, nifnin deri flas deri 1950-ën, domethënë 1492-shin e zbulu e kanë filluar ato hyrjet prurit e para të kolonizatorëve ose të popullsive të tjera. Nifnin në komunitetet e tyre 500 tek një njeri, do tek njeriu nifnin 500 mashkullin tek femra, femrën tek mashkulli, transgender. Mashkullin dhe femrën, kështu që flasim për shoqëri që kanë ekzistuar deri 1500 dhe kanë qenë shumë rahat me komunitetin, e respektonin të gjithë njëri tjetrin dhe tani nuk dua ta hap këtë temën, por është feja po një nga arsyet që e kuptoj, po kjo hedh poshtë edhe gjithë këtë teorinë vërdall që kjo është sëmundja e kohëve moderne, domethënë edhe është ajo, trendi i kohëve moderne. Kjo është teori. Ajo teori është një kundërpërgjigje për këtë. Nëse do flasim thon akoma. Nëse do flasim për këtë sëmundin, atëherë hajde merremi me sëmundjen e pedofilisë në kishë. Okej, okay, tjetër gjë kjo, domethënë nuk do mbillet nuk do mbillet. Mira veçare, jo sot. Sot u hap, sot ju ka plasë. Ka një përshtypje gjeni, apo vajzat e komunitetit e kanë më të thjesht të pranojnë, e kanë më të thjesht të luftojnë edhe publikisht se sa djemë. Pse kisha vetëm vajza unë sot këtu në emision?
do të jap një shpjegim, sepse ne bëjmë bisedë edhe brenda për brenda komunitetit me njëri tjetrin gjatë gjithë kohës. Edhe më duket në fakt që edhe në shoqëri, shoh më shumë vajza që kanë pranuar se sa djem. Ata më duken shkurvojnë akoma. Diskriminimi ka një dinamik të ndryshme tek femrat dhe tek meshkujt gay. Nëse shohim nga ana e dhunës fizike, meshkujt gay janë shumë herë, shumë shpesh prej dhunës fizike. Ndërkohë që femrat lesbike, duke qenë dhe femra, kanë më shumë këtë represionin e shoqërisë, që është represion ekonomik, represion nga familja, sepse familja e shef femrën si një pronë të vetën dhe do gjatë gjithë kohës ta menaxhojë ashtu siç mendojnë ato që është më mirë për të dhe për vetë familjen. Kështu që mund të them që nga presioni psikologjik vuajnë më shumë femrat lesbike dhe këtë pjesën e dhunës fizike e vuajnë më shumë meshkujt. Do të thonë ju shihni brenda komunitetit që bashkohen më shumë djem apo më shumë vajza me kalimin e kohës? Brenda komunitetit është një miks. Nuk e ndam dot. Kur flasim pastaj për pjesën e të dalurit në publik, mund të them që është shumë herë më vështirë për. She akoma Adele homoseksual që vuajnë akoma për deklarimin e tyre? Shumë. Shumë, sidomos homoseksual, sidomos meshkuj, dhe sidomos një moshe më të madhe se unë, ose se që janë të martuar, që janë përgjithsisht të martuar, ose asnjëherë të martuar, por që ende ndoshta nuk e kanë pranuar me veten, pra gjithçka nis tek vetja, nga këtu fillon dhe mbaron gjithë diskutimi ynë. Momentin që je okay me veten, por është një proces siç tha Xheni në pjesë të parë, çik i vështirë, çik i gjatë. Edhe është i brendshëm mbi të gjitha. Është i brendshëm, po lidhet shumë dhe me shoqërinë, lidhet me familjen, me mënyrën si edukuar, kushtet ku jeton, kushtet ekonomike, sociale, kulturore, gjithçka. Në Shqipëri është relativisht e vështirë. Vështirë, siç është dhe në gjithë Ballkanin në fakt, ne kemi faktorin e fesë që nuk e kemi aq të fortë sa, po themi në Serbi, që është një vend agresiv prej fesë ndaj komunitetit, por kemi gjëra të tjera, nuk kemi kaluar një revolucion kulturor si vendet e tjera të rajonit, seksual, kështu që patjetër që ka. Kemi turp, themi që ose ta të shprehesh me dikë tjetër, qoftë edhe ta din prindrit, familja që ti je me dikë, s'duhet patjetër të jesh vejuar apo të kesh vënë atë unazën. E cila thjesht është vazhdojmë akoma mbajmë një periudhë të quajmë vlerë virgjërin tek femrat për shemb. Kemi njerëz që i njohim se un shok të tillë nuk pranoj të kem. Që ende kërkojnë vajzat virgjëra ndërkohë që i kanë kaluar 40-at. Imagjino çfarë u thua ti? Çfarë u thua ti këtyre? Un nuk e di se çfarë kanë bërë deri tani, po sigurisht që nuk kanë ndejt. Po sigurisht. Sigurisht. Xheni, jemi në fund pak a shumë. Do të tregosh ndonjë detaj tjetër ose çfarë do të kërkojë nga ata që do të lëm surprizë për mirë do ket surprizë? Surprizë në kuptimin që të ti bëmi çik, ti intrigojmë pak njerëz se të vinë. Po mirë, besoj ti kërkon një lloj, domethënë ke një mesazh për tua dhënë atyre që do të ndeshën rrugës me me marshimin, kërkon një lloj komunikimi normal, verbal, po mbase edhe jo verbal nga ata njerëzit që do të kemi pas eksperiencë të paktën 2 vitet e fundit shumë pozitive me njerëz, domethënë për herë të parë kam parë njerëz që na e bënin me dorë, bënin fotografi, domethënë dhe për ne ishte habi. Kështu që nga viti në vit besoj që si vjet do jetë akoma më pozitive dhe akoma më mirë. Do ketë figura të njohura aty? Do ketë. Dhe kjo është surprizë, do të ishin. Në çfarë niveli do jenë figurat e njohura? Në nivelin institucional, po dhe në nivelin e arteve si çka ka keli. Okej, okay. Ju falenderoj shumë, realisht uroj që të jetë një parad e suksesshme, pavarësisht se siç më tregon Xheni, në këto 9 vite që nga momenti kur ajo e ka deklaruar apo është krijuar grupimi për herë të parë, në këto 6 vite Gay Pride në Mosgaboj, gjërat kanë ndryshuar shumë. Shpresojmë që këtë herë të jetë një hap më përpara rreth, po pse jo, civilizimit të shoqërisë. Takohemi pas pak, ne do të shkojmë në publicitet. Përshëndetje të gjithëve. Un jam Jonida Sheu dhe kjo është Pasdite në Top Channel. Do t'ju lutesha të klikonit këtu për të regjistruar në kanalin e Top Channelit dhe të keni mundësi të merrni në telefonin tuaj pjesët e fundit të programit ton. Ndërkohë, të klikoni edhe këtu për të parë videot më të shikuara. Faleminderit.